Dhe kalojmë të rubrika Nostalgji, ku Angela Peristeri ne pyesin kush është kënga që ke më inat. Një nga këngët e tua që ke më shumë inat nga gjitha, po nuk e dëgjoj dot më këtë këngë, më shpejt. Ka qenë një këngë Mos kërko seks. Mos kërko seks. Po s'ka fare. Është lirë, më që nuk e di. Çfarë ke gjetur? Seks. Është një këngë që më dha në zor, ai këndon, ai këndon. Zorja pas kanë më zor. S'donte. Sa që vuftonin nuk e kanë ata mos kërko. Jo. Alla. Ti jesh në YouTube, shpresoj që mos jetë. Inshallah është. Jo, ajo është dhe ne e gjetëm. Dhe ju përshëndesim. Dhe Angela, vetëm ajo për të ardhur turp nuk është fjala seks, por për mbajtje. Teksti. Ka besik. Snaka shefi me ty son te tri në tavern. Bie defi. Bie defi, defi. Në tavern. Mbizesh ti për dashuri. Oh. Buroj karburanti, bro. Sa të fut në loj. Jo, sepse në fyt të ngec. Wow. O nuk e di se ç'a ngec.